Reshet e breshurit, por edhe rrebeshet e shiut të rëna gjatë ditës së sotme e më parë kanë shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi. Banorët e fshatit Dragu në fush Bulqizë thonë se për këtë vit nuk do të mund të marrin asnjë prodhim, pasi të mbjellat e tyre janë dëmtuar totalisht nga breshëri i rënë ditët e fundit. Dëmet janë shkaktuar në të mbjella, por edhe në frutikulturë. Banorët shprehen se ky është një rast shumë i rrallë që të ketë dëmtime kaq të mëdha nga breshëri në këtë periudhë. Hardhit e të gjitha pemët frutore janë dëmtuar. Reshet kanë qenë aq të fuqishme sa kanë thyer edhe degët e pemëve. Po ashtu dëme janë shkaktuar edhe tek perimet apo ministri i cili është dëmtuar nga breshëri. Dëme ka bën boll në bujqësi, shiu, breshëri, kryesisht në misër, në kopshti, në rrush, në çdo gjë. Sidomos ditën e parë njëherë ka bën shumë dëm breshëri. Po edhe sidomos fshatin Dragu e ka dëmtuar shumë, sidomos breshtin, rrushin e ka dëmtuar. Edhe pëmë tjera po kështu, lese qishë në mujnë me një prill, prapë se prapë bora në ka dëmtu. Mi fjallë qërë kultura bujësore në ka dëmtu shumë. Qa jenë frë, zazavate, dëmate, specë, qdo dhe vreshin që dëmos e pa të mirë në dëmtuaj. Edhe në 2000, para 3-4 vjerë që bënë shumë dokumente, shumë gjona, se në dëmtuaj prapë rrushi. Vjetin e 16, në vitin 16 ka qenë prapë se prapë. O filluun si kur diapin së më zemnime, pa nuk i dha kush. Ka bërë shumë dame. Ka misrin, si dëmos ato misrin e ka dëvesh komplet. Edhe rrushin. Po, në matan, po, më të lagjit matan, edhe atja di se po, se folë minjë. Ndo se reshet kanë qenë me intervalit të shkurtra, sasi e madhe e rënë e breshrit ka shkaktuar dëmë të mëdha tek fermerët.